shkruan Adriatic Doçi. Duke i menduar ndoshta shqiptarët me kujtesë të shkurtër, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi ja faturuan Ulzim Bashës çdo dështim të opozitës, sidomos pas vitit 2017 duke përfshirë shkrirjen e LSI-s 9 nga 12 qarqe të vendit në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, djegjen e mandateve, bojkotin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019 e të tjerë. Edhe pse djegja e mandateve dhe bojkoti i zgjedhjeve lokale ishin pjesë e strategjisë së Sali Berishës dhe Ilir Metës, me qëllim futje në kolaps të kuvendit dhe destabilizimin e vendit në funksion të rrugës drejt pushtetit, Meta akuzon Ulzim Bashën, i cili sipas kreut të Partisë së Lirisë kishte shitur opozitën tek Rama. Kulmi i retorikës së Metës arriti 2 ditë më parë kur tha se bashortja e tij Monika Kryemadhi, së cilës i la partin pasi u zgjodh president, kishte rënë viktimë e Ulzim Bashës. Sipas Metës, Basha kishte gënjur Monikën duke bindur që të diqte mandatet për interes të Ramës. Ra viktimë një besimi të marrë nga Ulzim Bashës dhe ky është çmimi që ka paguar, jo vetëm ajo, por një forcë tërë politike e gjithë Shqipëria, sepse jam i sigur që nëse LSI nuk do t'i diqte mandatet, as PD nuk do t'i diqte. Ajo ishte i qëllimshme nga Basha dhe Rama që LSI të diqte mandatet dhe të krijojë një polarizim artificial për të më shkarkuar edhe mua më pas, për të marrë gjykatën kushtetuese dhe për ta defaktorizuar LSI-n, duke e nxjerrë në rrugë. Thaj, ndërkaq vetëm një muaj para zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021, Monika Kryemadhi deklaronte se opozita PD-LSI nisi fushatën për të ardhur në pushtet në momentin që doqi mandatet. Unë mendoj që ajo ishte një aktivitet simbolik i PD sepse gjëja kryesore që është sot është që fushata e opozitës ka nisur që në momentin që ne kemi djegur mandatet. Nuk ka nisur në kohën që ne mund të jemi në aspektin po ta quajmë zyrtar, siç ka qenë më para. Djegja e mandateve të LSI dhe e gjithë opozitës ka qenë sipari hapjes së fushatës elektorale, të cilat kanë një datë tashmë. Kanë 25 prillin, që nuk është shumë larg, është 29 ditë, thoshte ajo. Pas më shumë se një viti akuzash ndaj Ulzim Bashës dhe pjesës së PD-s pranti që drejtohet nga Angeleda Libeaj, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi do duhet të tërhiqin të gjitha akuzat dhe të futen në një koalicion me vulën e Angeleda Libeajt, përkatësisht të Ulzim Bashës. Ndryshe do ta shohin veten të vetëm në zgjedhjet lokale. Sali Berisha ka ignoruar ditët e fundit thirrjet e Ilir Metës për të caktuar bashkë kandidatët për zgjedhjet lokale, duke u fokusuar tek bashkimi me PD-n, që drejton Angeleda Libeaj i kraut të Ulzim Bashës. Berisha dhe Ali Beaj kanë dhënë sinjale bashkimi pa kushte në zgjedhje. Bashkimi me PD-n e Ali Beajt, përkatësisht të Bashës, për Sali Berishën është jetike për dy arsye. Së pari, PD-ja me në krye Ali Beajin, njihet si PD-ja zyrtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku si e tillë do të dorëzojë listën e kandidatëve për krye bashkiak dhe këshilltar bashkie në zgjedhjet e ardhshme lokale. PD-ja e Ali Beajt dhe Bashës, pavarësisht mbështetjes në bazë, do të kryesoj koalicionin parazgjedhor. Së dyti, PD-ja e Ali Beajt dhe Bashës, edhe për shkak të numrit të madh të deputetëve, edhe pse ndoshta mund të mos fitojnë asnjë bashki, thjesht pjesëmarrja në zgjedhje do të dëmtonte rithemelimin. E vetmja zgjidhje për Berishën është të pranojë të futet në PD-n zyrtare të Ali Beajt dhe Bashës, të krijojë një parti të re për të hyrë në zgjedhje. Nga ana tjetër, Partia e Lirisë duhet pranojë të bëhet pjesë e një koalicioni që do të mbajë vulën e PD-s së Ali Beajt dhe Bashës. Ndryshe, duhet marr pjesë vetëm në zgjedhje. I pyetur rreth këtij zhvillimi të ri në PD, Ilir Meta nuk dha sot një përgjigje të qartë. Ne do t'u kërkojmë shqiptarëve të ndëshkojnë kandidatët e rilindjes për këtë shpërdorim total që i kanë bërë popullit. Dëshkimi është i rëndësishëm edhe për ato të opozitës. Nëse vjet siç vjet velia e me inceneratorët, patjetër që do ndëshkohesh. Dëshkim për gjithë këtë katastrofë menaxhimi të pushtetit vendor. Çdo forcë politike do punojë si forcë politike për këshillat. Për të tjerat mesazhi është i qartë. Së pari, alianca e Metës është me qytetarët e Shqipërisë, sa u takon problemeve të brendshme në PD. Kam ndërhyrë vetë mos bëhen. Jo vetëm kaq, kam qenë unë që i kam nxjerrë nga çadra edhe kur kam qenë president, edhe pse ishte skenari Bashës dhe Ramës. Nuk dua të ndërhyj. Ne kemi raportin ton me qytetarët e Shqipërisë, e kemi me demokracinë, me luftën kundër korrupsionit dhe oligarkëve. Tha Meta. Tashmë Ilir Meta nuk mund të fshihet më pas Monika Kryemadhit, si në rastin e djegjes së mandateve. Meta duhet qartësohet në ditët në vijim, nëse do të bëhet pjesë apo jo e një koalicioni në ndrejtimin e PD zyrtare të Ulzim Bashës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.